Temat të cilët kanë mërkurin tek vetja, është pak në të shprehur, është pak e vështirë ta tregoj eksaktësisht atë çfarë duhet të them, duke qenë që mërkuri është në tek temat, tek ata, në 4 këndësh si me hënën sot, pas po njëkohësisht edhe në 4 këndësh me Marsin. Kjo e bën që do të duhet po gjatë ditës së sotme dhe deri të mërkurën në mëngjes, do të duhet të zgjidhin njëkohësisht problematikat e mbartura në çështjet personale, apo në raportet në çift, apo në raportet në familje, pra çfarë është diskutuar, çfarë shqetësimi kanë pasur për ta zgjidhur, për ta lënë pas, por këto do duhet të vendosen agent në ditën e sotme dhe për se si do të organizojnë lëvizjet. Të dyja duan mendimin e vet ose të dyja duan maturimin e vet. Ndërkohë që Urani në hyrje të drejtë për drejtë me diellin vazhdon të ndikoj tek të lindurit në ditët e fundit, është 2 ditë që fundit që do të ndikohet këto ditë, por në rastin konkret kam bini që do të rezultoj për shumë për mirë në çfarë do të dëgjojnë apo çfarë do të afrohet, sepse mos të harojnë që është një periudhë për ristrukturim edhe për demat e pjesa e punës dhe në përgjithësi profesioni apo të veçuarit të vetvetes për evolime personale do të jetë ndjesi dhe qëllim dhe detyrim deri në datën 16 të qershorit për të gjithë, por që në rastin konkret për demat do të rezultojë pashmangshme dhe për mirë shumë.